As vetë nuk e kuptova çfarë thotë. As unë s'e kuptoj çfarë thotë ajo. Jo, as Jani s'i kuptova se s'është debat. Kjo është ba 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 si të nkuan të dytë. Tu mundu me mujt me fjalë njëri tjetrin. Është e pamundur me fol me të. Po është as ty nuk të kuptova, as ato nuk e kuptova, as Janin. Ha, u kthye apet. Nejse. Jo, jashtë për jashtë, mbarum punë. E bëm dhe këtë muhabet për herë të fundit bashkë. O Senali, hajde ve këtu bro. Tash Juela O broski. Shkoi Juela tani. O broski, mos ja vëmendje për zotin ec këtu. Hajde, o bro. Punë Juela tani. O bro, o kryu ajo. Iku Juela. Ja, Juela, s'ka më debat, nuk ka më diskutim. O Juela. Nuk ke kapacitet. E ke fsheh letrat. Të vi që E ke fsheh letrat, ç'është, ç'është Ke kapacitet për diskutim. Fjalët e tua, jo Hajde, po Luela. që pret ti Je njeri për mos E ke fsheh letrat, ej. Të shkoj Juela, Rogert. Rogert, shkoj Juela. Iku dhe Juela. O Juela, të shkoj, o Rogert, shkoj Juela. Mbaroi punë dhe Juela me këtë. Juela la casa. Vini re se kemi tetër. La casa. Mbaroi punë. Moja vini re. Miri të shkoj Marko, ty Juela, edhe ju dy tani kemi boni tetër çift si për sosin këtu. Shkoi dhe Juela. Ej, unë ju kisha dhënë tani me flajt ju dy bashkë. Shkoi dhe Miri edhe Rogerti do me flajt tani bashkë. Shkoi edhe Juela, Këtu më ardhur shkoi. me flajt bashkë. Shkoi dhe Juela. Ku e diti që Arditi s'ka imunitet për shembull? Ej! Nga unë. Se po na detyron me fol. Ku e diti që s'ka imunitet? Hë, në këtë nominim. Ah, po i, se s'kupton si. Ah, ashtu do. Kujdes mikrofonin, Roger. Vendos, o.